Juve Aksioni nuk e keni vetëm si grup parlamentar, por e keni dhe si parti. Dhe brenda partisë tuaj, juve keni institucione, keni avokatën e partisë, pra Zonja Kalaja, e cila është në një institucion, e cila ka një post brenda në Partinë Demokratike, që merret pikërisht në parlament vetë në grupin parlamentar, ai është subjekti po juve, që përfaqëson edhe subjekti politik, edhe parlamenti, nuk e bën partia e para. Mari Glen, tani të lutem. Mari Glen, të lutem. Mari Glen, të përgatiten, përgatiten aty. Mos ju lë, mos ju lë të vazhdoni vetëm atë lulit atë peshën, çu kupton se ai ka 1001 mëkate, po jo çdo gjë se duket si puna e Ramës që apo nuk na themë gjë të re. Duket si kryeministri që edhe pas 10 vitesh fare në Kasaliu, nuk na edhe ju mos e bëni. Nuk na themë ndonjë gjë të re në këtë drejtim, tani më dëgjoj me kujdes kur them grupi parlamentar. Po pëlqen mbase nuk është një gjë. Po jo, më pëlqen, mua pëlqen. Po çeton si organizim politik, pastaj më pëlqen analiza jote.